Dita 6 e sulmeve ruse në Ukrainë, mira të vrarë dhe të zhvendosur, prezidenti Zelenski pranojeni Ukrainën në Bashkimin Evropian, dëshmojeni se nuk na praktisni. Edhe 50 shtetas të Maqedonisë Veriut presin të evakuohen nga Ukraina, një fosh një 5 ditëshe është në mesin e tyre. Raporti avori Institutit të Shëndetit Publik ulet për rreth 40% numri të infektuarve nga koronavirusi. Qeveria siguron qytetarët se nuk do të ketë rritje drastike të çmimeve, inspektorati është në teren për të kontrolluar tregtarët. Të nderuar shikues, përshëndetje. Në ditën e 6 të pushtimit, forcat ruse kanë nisur sulme me raketa që vranë 10 civil në qytetin e dytë të Ukrainës, Kharkiv, dhe filluan një sulm të rinovuar në kryqytetin Kiev. Më shumë se 70 ushtarë ukrainas janë vrarë, pasi artileria ruse goditi një bazë ushtarake në Oktirka, një qytet midis Kharkivit dhe Kievit. Imazhet satelitore të marra të hënën tregojnë një kolon ushtarake ruse në veri perëndim të Kievit, që shtrihet për rreth 60 km e gjatë, ndërka që Ministria Ukrainas e Mbrojtjes raporton për 5710 ushtarë rus të vrarë dhe qindra mjetet të shkatruara. Në ndërkohë, Ministria Rusë e Mbrojtjes i ka paralajmëruar banorët e Kievit se po përgatitet të godas objektivat në kryqytetin Ukrainës. Lufta mes Rusisë dhe Ukrainës ka mbërritur në ditën e 6. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes të Ukrainës, deri tani bilanci i humbjeve të Rusisë është 5710 trupa. Po sipas Ministrisë Ukrainase të Mbrojtjes, Rusia ka humbur 29 avion, 29 helikopter, 198 tanke, 77 artileri, 146 makina të blinduara, 24 makina me sistem lëshimi rakete, 2 anije, 305 makina, 60 tanke, 3.000 ajrore, 7 makinat të tjera. Ndërka që një autokolon ushtarake ruse prej 60 km të martën paradite, arriti tek portat e krye qytetit Ukrainas. Ndërkohë udhëheci i Bielorusis Aleksandar Lukashenko ka thënë për mediat shtetërore se forcat e tij nuk do të bashkohen me trupat ruse në pushtimin e Ukrainës. Lukashenko, siç ka shkruar BBC, tha se ushtria bieloruse nuk po merr pjesë në aksione ushtarake dhe kur nuk ka marr pjesë. Më 25 shkurt Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Rusisë miratoi konkluzione mbi luftën në Ukrainë. Konkluzionet shprehnin mbështetje për integrimin territorial të Ukrainës, por përmbaheshin nga vendosja e sanksioneve ndaj Rusisë. Kështu Serbia nuk i është bashkuar sanksioneve të BE-s ndaj Rusisë, që kur u vendosën për herë të parë në mars të 2014-s, duke përmendur varësinë e saj nga gazi rus dhe mbështetjen e Moskës për qëndrimin e saj për mosunjohje të Kosovës. Ndërkohë në kryeqytetin Ukrainas borra dhe temperaturat minus po shtojnë shqetësimet e banorëve, të cilët kanë lënë pas shtëpitë e tyre. Mira njerëz janë streguar në bodrume të pangrohura, parkinge nëntokësore dhe stacione metroje në të gjithë qytetin. Përndryshe, YouTube do të bllokojë në të gjithë Evropën kanalet e lidhura me mediat ruse, Russia Today dhe Sputnik. Këtë e ka bërë të ditur Google me anë të një postimi në Twitter, duke thënë se po monitorohet situata për të ndërmarrë veprime të shpejta për pamjet e luftës në Ukrainë. Antarët e Parlamentit Evropian e kanë duar trokitur presidentin e Ukrainës Vladimir Zelenski, i cili ka mbajtur një fjalim virtual, kur ndër të tjera ka deklaruar se Bashkimi Evropian ka mundësi ta dëshmojë se nuk e ka braktisur Ukrainën, duke mbajtur premtimin për antarësimin e shpejt në strukturat euroatlantike. Ne po luftojmë për jetët tona, për të drejtat tona, për lirin ton, për mbijetes. Por ne po luftojmë gjithashtu që të jemi antarë të barabartë të Bashkimit Evropian, ka deklaruar Zelenski. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski ka mbajtur sot një fjalim virtual para Parlamentit Evropian në seancë të jashtëzakonshme pikërisht për çështjen e Ukrainës. Zelenski foli për luftën që po bën Ukraina në mbrojtje të vendit dhe agresionin ushtarak rus të ditëve të fundit. Ai tha se vetëm dje 16 fëmijë Ukrainas janë vrarë në luftime. Po paguajmë një çmim të lartë për të mbrojtur pavarësinë e vendit tonë. Është një pushtim në shkallë të gjerë, një agresion me përmasa shumë të mëdha. Ata po vrasin njerëz të pafajshëm, po sulmojnë objektivat tonë ushtarake. Ne po japim jetën tonë për lirinë, për demokracinë.
ne do të qëndrojmë të gatshëm deri në momentin e fundit për ta mbrojtur pavarësinë e vendit ton. Por Zelenski kërkoi Bashkimit Evropian që të dëshmojë se nuk e braktis Ukrainën, duke pranuar aplikimin e tyre për antarësim të shpejtë dhe të jashtëzakonshëm në Bashkimin Evropian. Populli ynë është shumë i motivuar, ne po luftojmë për jetën tona, për të drejtat tona, për lirinë tonë, për mbjetesën, por ne po luftojmë gjithashtu që të jemi antarë të barabartë të BE-s. Ne besojmë se sot po u tregojmë gjithkujt se kush jemi ne në të vërtetë. Tani, dëshmoni ju që jeni me ne, dëshmoni që nuk do të na lini vetëm. Provoni që jeni evropian dhe më pas, jeta do të fitojmë mbi vdekjen dhe drita do të fitojmë mbi errësirën. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski nënshkroi dje aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian me procedurë të përshpejtuar. Disa vende antare tashmë kanë mbështetur hapur kërkesën e Ukrainës për antarësim në Bashkimin Evropian. Në ndërkohë, gjatë videofjalimit të ministrit jashtëm rus Sergej Lavrov, shumë ambasadorë larguan nga salla. Lavrov tha se Rusia duhet ta ndalë Ukrainën nga grumbullimi i armëve bërthamore. Nesër pritet zhvillohet raundi i dytë i bisedimeve të paqes mes delegacioneve ruse dhe ukrainase. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov ka thënë në konferencën e Kombeve të Bashkuara për çarmatim në Zvicër se është koha që armët bërthamore amerikane që gjenden në Evropë të nisen në shtëpi. Lavrov është pritur që të marrë pjesë me prezencë fizike në Gjenevë, mirëpo ndalesat në udhime e kanë pamundësuar këtë gjë. Në një fjalim të incizuar paraprakisht, ai ka thënë se Rusia është e gatshme të bisedojë për stabilitetin strategjik me SBA-n, mirëpo ka paralajmëruar se Perëndimi nuk duhet të dërgojë objekte ushtarake në shtetet e Ish-Bashkimit Sovjetik. Ai po ashtu ka ofruar një arsyetim të ri për pushtimin rus në Ukrainë, për të paradaluar Ukrainën nga grumbullimi i armëve bërthamore. Të udhëhequr nga Ukraina shumë ambasador përfshirë ata nga Mbretëria e Bashkuar, Gjermania, Australia, Kanadaja, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë larguar nga salla, kur Lavrov ka mbajtur fjalimin. Ndërkaq, delegacionet ruse dhe ukrainase të mërkurën me shumë gjasa pritet të zhvillojnë raundin e dytë të bisedimeve, me synimin për të ndërmjetësuar paqen në mes të konfliktit. Një ditë më parë, antarët e dy paleve u kthyen në kryeqytetet e tyre për konsultime pas 5 orësh bisedimesh në Bielorusi. Këshilltari presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski, Mihailo Podolyak, tha se vendet do konsultohen përpara një raundi të dytë bisedimesh. Ai tha se bisedimet midis Ukrainës dhe Rusisë që u zhvilluan ishin shumë të vështira. Në ndërkohë, më shumë se 660,000 refugjat i kanë ikur luftës në Ukrainë për të kërkuar strehim në shtete fqinje, ka thënë Agjencia e Kombeve të Bashkuara për refugjat. Ne kemi tani 660,000 refugjat që kanë ikur në shtete fqinje të Ukrainës në 6 ditët e fundit, ka thënë zëdhënësja Shabja Manto para gazetarve në Gjenevë. Numrat janë duke rritur shpejt. Në këtë shkallë, situata mund të kthehet në krizën më të madhe të refugjatëve në Evropë në këtë shekull, ka shtuar ajo. Presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar operacion special për të çmilitarizuar Ukrainën. Sulmi Moskës ndaj Ukrainës ka nisur në orët e para të 24 shkurtit. Veprimi i Kremlinit ka nxitur zemërim dhe është dënuar në gjithë botën. Shtetet e Bashkuara dhe aleatët janë përgjigjur me sanksione të ashpra kundër Moskës. Pesëdhjetë qytetarët e Maqedonisë së Veriut me cilve dhe një familje me një foshnjë 5 ditëshe presin që të evakuohen nga Ukraina. Familja me foshnjën 5 ditëshe gjendet në qytetin Karkov, që është shënjestër e raketave ruse. 50 qytetarë të Maqedonisë së Veriut presin të evakuohen nga Ukraina, ku situata po bëhet më e rëndë pas pushtimit ushtarak nga Rusia. Rreth 20 janë në Kiev, ndërsa pjesa tjetër janë në pjesë të tjera të Ukrainës. Kështu deklaron ministri i punëve të jashtme, Bujar Osmani. Osmani informon se në qytetin Krakov, që është shënjestër e raketave, ndodhet një familje nga Maqedonia e Veriut me një të posalindur, i cili është vetëm 5 ditësh. Ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta, po bëhen të gjitha përpjekjet për evakuimin e tyre të sigurt. Ne kemi krijuar komunikim me shumë vende që kanë akses në atë qytet. Presim që sot ta nxjerrim atë familje nga Karkovi. Maqedonia e Veriut tashmë ka evakuar 50 shtetas që kanë jetuar në Ukrainë.
20 qytetar kanë dalë nga aty para se të nisë lufta, ndërsa 30 të tjerë pasi nisi lufta. Jemi dogovor së Polska, jemi dogovor së Rumania. Rumania, Moldavia, Polonia dhe shtetet Baltike janë ato vende që përmes përfaqësuesve të tyre në Ukrainë mund t'ju ndihmojnë qytetarëve tjerë të Maqedonisë që ndodhen në Ukrainë. Në Ministrinë e Punëve të Jashtme janë paraqitur si të bllokuar edhe dy shofer të kamioneve transportues. Maqedonia e Veriut i është bashkuar një sër sanksionesh dhe masash që vendet kanë marrë kundër Rusisë, duke përfshirë mbylljen e hapësirës ajrore për avionët rusë. Heqjen e televizioneve ruse nga operatorët në vend. Osmani Matej bëri të ditur se përveç ndihmës ushtarake, Ukraina do të marrë edhe ndihmë humanitare. Në ndërkohë, ministri i Jashtëmbërimit Osmani u shpres se familja Spirkovski nga qyteti i Karkovit, e cila ishte në gjendje shumë të rëndë, me një të posalindur vetëm disa ditësh, aktualisht është pjesë e një korridori të posaçëm sigurie, mos e 100 kilometra larg qytetit dhe është rrugës për t'u larguar nga Ukraina. Ai thekson se janë të sigurt dhe në gjendje të mirë dhe me ndihmën e rrjetit ton diplomatik nga vendet fqinje të Ukrainës të bëhet transporti i tyre për në Shkup. Ndërkaq, ministri i Mbrojtjes Slavenka Petrovska tha se ka marrë vendim për dërgimin e trupave tona në Ukrainë dhe nuk ka dhe nuk do të ketë dhe Maqedonia e Veriut është antare NATO-s dhe ne si vend antar do t'i respektojmë dhe zbatojmë gjitha vendimet e marrë në kuadrët aliancës, sepse jemi pjesë integrale e procesit të vendimmarrjes, tha ministrja Petrovska. Ështëoj se deri tani vendi i është bashkuar sanksioneve të vendosura nga BE-a lidhur me ndihmën ushtarake për Ukrainën. Petrovska sqaroi se bëhet fjalë për pajisje dhe armatim ushtarak në përputhje me kërkesat e autoriteteve ukrainase. E pyetur nëse po përgatitemi nëse është e nevojshme për pritjen e refugjatëve nga Ukraina, Petrovska tha se ministrit janë udhëzuar që të shqyrtojnë kapacitetet që janë në posedim dhe në dispozicion të tyre sa janë funksionale dhe nëse mund të vihen në dispozicion. Ajo bëri ditur se qeveria së shpejti do të dalë me informacion më të detajuar se çfarë objektesh do të vihen në dispozicion për akomodimin e mundshëm të refugjatëve. Batalionat e speciali sili. Kemi parasysh që në një agresion të tillë ushtarak prisim që të ketë një val të madhe refugjatësh. Rruga e saktë televizjes së qytetarëve që ikin nga pikat e luftës nuk po lëviz për momentin drejt vendit tonë. Por absolutisht si shtetë që është pjesë e NATO-s dhe tashmë kemi deklaruar se jemi solidarizuar me zhvillimet, do të formojmë kapacitete në kuadër të mundësive tona. Më njëherë të fillohet me negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian për të mosu përgjegjësuar situata në rajon. Kjo është kërkesa e Ministrisë Punëve të Jashtme të Maqedonisë Veriut pas fillimit të luftës në Ukrainë. Ministri Bojar Osmani sot para gazetarëve tha se vetëm në këtë mënyrë Maqedonia e Veriut do të mund të ndihmojë të mos përgjegjësohet situata. Bëjmë thirrje për kujdes më të madh këtu. Hapi urgjent është që më njëherë të zhbllokohet nisja negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, që të mundë edhe ne të ndihmojmë për parandalimin e përgjegjësimeve të mundshme. Kur ne kemi problemet tona, nuk mund të kontribuojmë. Vendimi i parë për parandaluar përgjegjësimin e situatës në rajon është më njëherë të hapë negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, tha Osmani. Sipas tij tashmë po tentohet, siç tha ai, nga qendra caktuara që ta cenojnë besimin e qytetarëve tek institucionet. Për mbështetjen që Maqedonia e Veriut i jep Ukrainës, ai thot se në atë mënyrë ne e mbështesim veten. Raporti javor i Institutit të Shëndetit Publik tregon se ka një rënje për rreth 40% të infektuarve nga koronavirusi si dhe një rënje për 45.6% të vdekurve nga koronavirusi. Sipas raportit, për periudhën 21 shkurt-27 shkurt janë regjistruar 3702 raste të reja dhe 68 të vdekur nga virusi. Vazhdojnë të ulen rastet pozitive me COVID-19 në vendin tonë. Instituti Shëndetit Publik ka publikuar raportin javor në lidhje me gjendjen e koronavirusit në vend. Sipas raportit, për periudhën 21 shkurt-27 shkurt, janë regjistruar 3702 raste të reja, që është për 39.5% më pak në krasi me javën paraprake. Gjatë kësaj periudhe është regjistruar një rënje rasteve pozitive në krahasim me javën e kaluar për 39.5%. Përqindja e pozitivitetit varion nga 13.1 në 24.2, mesatarisht
18.6%. Shumica rasteve të regjistruara janë nga Shkupi, ndërsa incidenca më e lartë javore është regjistruar në Kavadar, Shkup dhe Gjevgjedi. Gjatë javës së kaluar janë raportuar gjithsej 543 reinfeksione, një prej të cilëve është reinfeksioni i dytë, me një rënje prej 37.2% krahasuar me javën e kaluar. Të dhënat e institutit tregojnë se të infektuarit janë të gjitha moshave, por më së shumti janë te grup mosha mbi 60 vjet. Numri i ulitin të infektuarve është regjistruar te grup mosha 0 deri 9 vjeç. Raporti javor i institutit tregon për 68 vdekje në 19 qytete ose 45.6% më pak se një javë më parë. Shumica prej tyre janë nga Shkupi 27. Përsa i përket moshës, shumica ose 92.6% janë mbi 60 vjeç. ISHP bën të ditur se gjatë javës së fundit, statusin e të shëruarit në kushte spitalore ose për mjekim shtëpiak e kanë fituar 6.094 persona. Ndryshe, në Maqedoninë e Veriut gjithsej janë vaksinuar 870.405 persona, prej të cileve 849.727 me 2 doza. Zyrtarët qeveritare sigurojnë që totale se nuk do të ketë rritje drastike të çmimeve të produkteve ushqimore. Bazë është teksuar se çmimi i bukës mbetet 25 dhe 27 denar varësisht nga lloji i bukës. Inspektorati i tregut është në terren dhe po kontrollon çmimet. Çmimi i bukës mbetet 25 dhe 27 denar, varësisht nga lloji i bukës, ndërsa raftet e zbrazta gjatë fundjavës janë bërë qëllimisht nga tregtarët dhe jo nga blerja e qytetarëve. Kështu thotë ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi. Qëllimi i tyre sipas Bekteshit ka qenë që sot i kthejnë rafte me çmime të reja. Përndryshe nga sot hyn në fuqi vendimi për marzhat e tregtarëve me pakizë dhe shumicë. Sipas ministrit, nuk do të ketë rritje drastike të çmimeve, madje ka ulje të çmimeve të pemëve dhe perimeve. Prodhues të caktuar i kanë rritur çmimet, por përgjithësisht çmimet lëvizin nga 25 deri 30 denar. Këtë mund ta varrojnë qytetarët dhe të vendosin se ku të blejnë. Sigurisht që ne nuk do të lejojmë që kjo të zgjas. Sot është vetëm dita e parë. 2-3 ditët e ardhshme, të gjitha çmimet do të vendosen sipas vendimit për marzhat. Nuk do të lejojmë që të ketë manipulime, spekulime, tërheqje të rezervave sikur në fundjavë nga tregtarë dhe prodhues të caktuar. Po ashtu Bekteshi pranoi se është vërejtur rritja e çmimit të mishit, por sipas tij, tregtarët po manipulojnë duke e paraqitur si mish që është përpunuar në vendin tonë. Tek mishi është vërejtur se është bërë një rritje e vogël e çmimeve, sepse i paraqesin sikur janë përpunuar në vendin tonë dhe nuk i tregojnë se është mish i freskët. Edhe ato do të kontrollohen dhe do të kthehen në çmimet që janë paraparë në bazë të vendimit. Ministria bëri me dije se inspektorati i tregut është në terren dhe po kontrollon çmimet, ndërsa ju bëri thirrje qytetarëve që nëse shohin rritje të çmimeve, t'i denoncojnë supermarketet tek inspektorati. Sipas ligjit për tregti, parashihet gjop prej 800 deri 1000 euro për mikrotregtar, gjop prej 1600 deri 2000 euro për tregtar të vegjël, gjop prej 3000 deri 6000 euro për tregtar të mesëm, si dhe gjop prej 7000 deri 10000 euro për tregtar të mdhenj. Në sansën e jashtëzakonshme të Parlamentit Evropian, më 1 mars pritet të miratohet një rezolutë për agresionin e Rusisë në Ukrainë përveç dënimit të sulmit rus dhe shprehjes mbështetjes për rezistencën ukrainase, Parlamenti Evropian pritet të shprehë dhe shqetësimin për tentimet e Rusisë për të destabilizuar rajonin e Ballkanit Perëndimor. Shohim me shqetësim thellë përpjekjet këmbgulëse të Federatës Ruse për destabilizimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe ndërhyrje në proceset e tyre demokratike, thuhet në tekstin e rezolutës. Aty dënohen vendet që kanë shprehur mbështetje për Federatën Ruse për agresionin në Ukrainë dhe mirëpritet mbështetja e shprehur nga ato vende të Ballkanit Perëndimor, cilat janë aleate euroatlantike. Fuqishëm shprehim keqardhje për mospërshtatjen e Serbisë me sanksionet e BE-s ndaj Rusisë, gjë që dëmton procesin antarësimi drejt Bashkimit Evropian dhe përsëritet pritja që kandidatët për antarësim në BE të përshtaten jo vetëm me ligjet e BE-s, por edhe me politikën e jashtme dhe sigurisë së bllokut, thuhet në rezolutën që pritet të votohet në Parlamentin Evropian.
Një varkë me migrant është përmbytur në ishullin Mitilini në Greqi në Egjeun Lindor me pasoj vdekjen e 6 personave, ndërsa disa të tjerë rezultojnë të zhdukur. Tragjedia ka ndodhur gjatë orëve të natës në ngushticën mes brigjeve greke dhe turke, por u kuptua nga kalimtarët në orët e para të mëngjesit të sotëm, të cilët paan trupet e pajet që kishin dalë në breg të detit. Pak pas orës 8 të mëngjesit, trupi i fundit i gjetur është transportuar nga bregdetin në spitalin e Mitilinit për autopsi. Ende nuk vijnë rrethanat në cilët të ndodhi tragjedia, ndërkohë që autoritetet greke po kërkojnë ende në ujrat e Egjeut për gjetjen e të mbijetuarve. Në zjarrin në një qendër tregtare në Damask, kryeqytetin e Sirisë, kanë humbur jetën 11 persona. Agjencia e lajmeve SANA raportoi se një zjarr ka shpërthyer mëngjes në një qendër tregtare në rrugën Hamra për arsye ende të panjohura. Si pasojë e zjarrit, vdiqën 11 persona, 2 persona të rënduar janë dërguar në spital. Ka pasur dëme materiale dhe pohetohet për shkakun e zjarrit, thotë në njoftimin e Ministrisë së Brendshme të regjimit. E mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndëruar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmëngjes.